Sezoni i ri futbolistik nis me triumfin e Tiranës në Superkupën e Shqipërisë. Skuadra drejtuar nga Zemaria Mposhti Kuksi në sfidën e zhvilluar në Selman Stërmasi me rezultatin e ngushtë 1-0, ku eroi për Bardhë Blutu Boho Xhallari, autori i golit të fitores. Tirana, e cila në këtë sezon do të luajë në kategorinë e parë, u shfaq superiore ndaj Kuksit gjatë gjithë 90 minutave të këtij takimi. Në pjesën e parë që u mbyll 0-0, Çelaka ishte kërcënimi kryesor për mbrojtësit e Kuksit. Madje ishte ai që detyroi Shametin të bënte një ndërhyrje të rëndësishme dhe shkuam me kartonin e dytë të verdhë, i cili u shndrua në të kuq. Kryeqytetarët u përpoqën të shfrytëzojnë këtë situatë të krijuar, por pamundur do të shënojnë në portën e kampionëve të Shqipërisë. E njëjta gjë në pjesën e dytë. Tirana u hodhi gjithë në drejtim të zonës së Kuksit, por aty futbollistët Bardhë Blu në shumë momente u përballën me Murin Koliçi, i cili nuk lejoi skuadrën e tij të turpërojë. Kur të gjithë po mendonin se kjo sfidë po i drejtohej shtesës, Xhallari bën mrekullinë në minutën e 89, duke mposhtur Koliçi me një goditje të fortë nga jashtë zone. Për të dhënë suksesin skuadrës së Tiranës, për të cilën ky është trofeu i dytë për vitin 2017, pas Kupës së Shqipërisë. Jemi shumë të dëshpëruar pasi prisnim që të ishim ne duke festuar. Fatkeqësisht sot nuk luaj të mirë dhe Tirana e meritoi plotësisht fitoren. Emocioni është i madh sepse kjo skuadër dhe këta djemë meritojnë fitoren. Rezultati nuk pasqyroi lojën që u pa në fush. Për 90 minuta luajtëm me ritme shumë të larta. Këtë kërkova nga futbollistët dhe ata u përgjigjen. Kjo kupë është dhurata e parë edhe për tifozët. Jam shumë i lumtur që shënova këtë gol dhe ishte shumë e vlerë për Tiranën, për të treguar gjithëve që Tirana nuk e meriton në kategorinë e parë. Do luftojmë që të kthehemi sa më shpejt dhe për t'i treguar që jemi neve ata që kemi historinë.